Stand back, Mainis dhe Richardson, dërsa të bashkimi Iliazi Karanezi, Marshall, ku ndërsol mi shpejt i skuadrës, so Araho, Vecit, Minis, Arinqa, Taralis, nga Iliazi, Karanezi, Gjuan, për 3 pikë, shënon, 3-2 rezultati në favorin e Prizren. Edhe herën e dytë është i sakt, vërtet. 17 sekonda deri në përfundimin e çerekut të parë, Minis. Për 2 pikë shënon 4 pikë të bashkimin. Edhe Grabci për stand back. Stand back për 2 pikë, nuk shënon çfarë. Veprimi i Richardsoni. Marin topin sërish mysafirët. Ilazi. Karanezi për 3 pikë shënon. Edhe pse pati fat. Përsi për bashkimin. Jordan Caps. Sa bukur atje. Shënon. Këndërsun i shpejt nga Çollaku, i cili nuk komplikoj asgjë. Në 6 pik nga Çollaku deri me tani, ndërkohë që Karanezi realizon edhe një të Minis. Shkon deri në fund dhe shënon. Karanezi. Gjohan për 2 pikë, shënon edhe një herë, Richardsonit për 3. Në këto aksion të shpejt, James Martin shërë. Rime tani në ndeshje me 13 pikë të shënuara, bilanci jashtë zakon shëmi ti. Ndeshje Jordan Caps. Minis, dhe vërtim, i letit i shte i papenguar në... Shënon Martin për 3 pikë, Gjuan Martin me shumë fat mendimin e tabelës të James Martin për veprimi atje nga stand back i cili 12 pikë të shënuara deri më tani nga Minis. James Martin, Ilazi, pasim në thelësi për Jordan Caps, blokad, fillimisht nga Richards. Për 3 pikë, sa i radhe, Gjuan ati koshi nuk shënon, Çollaku realizon 2 pikë, është 11 pikë të qëmërsi për bashkimin, 46-44, Richardson. Sa bukur atje përfundon aksionin, nuk u tregua efikas. Karanezi shumë thjesht atje e përfundon akoma me përqindje të lartë nga via Gjuajtjes së Lira dhe në gjuajtje për 3 pikë. Në anën tjetër shënohen 3 pikë, Grabci nuk shënon. Karanezi për pak sa nuk ka boj, por përmirëson gjithë shka edhe 2 pikë tjera. Richardson. Minis për 3 pikë. Shënon Minis. Pika Minis në ndeshje. Në kalon Karanezi, Ilazi për 3 pikë edhe Ilazi. Konten nga Çollaku. Tre tentive për 3 pikë, asë një treshe, shënon tani, Çollaku, pika e 13, Steven Heni. Edhe realizon tani James Martin, rikthejnë topin në pronësi lojtarët e bashkimit, Jordan Caps. Shënon pikër, 2 pikë të reja. Vetëm 3 pike përsi për mysafirën, ndërkohë që James Martin sa po realizon. Nisët për para Jordan Caps e përfundon
aksionin me ngulitje. Minis shënon me gabim personal, vërtet është i pandalshëm Çollaku. Stenbeck për 3 pikë. Gjuajtje pa pritur e Stenbeck. James Martin për Steven Heni. Gjithnjë Heni shkon deri në fund dhe me ngulitje aksionin e par Minis. Grapsi par Richardson shënon atje. Këtë Jordan Kepsit. A, 3 pikë është tani nga Richardson. James Martin. Gjithnjë Martin nuk e konfliktin. James Martin, Steven Heni, Juan, ka një pozitë vështirë, Jordan Capps. Shënon i papenguar. 6 nga vija gjuajtjeve të lira. 8-7 tani. Juan Çollaku nuk shënon, mbyllën ndeshja. Në Shani Nushi, ndeshje hapse, gjyros e 16 në Superligën e basketbolit.